Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në podcastin ton të sotëm. Sot do të merremi me një temë të mahnitshme. Pse maceve u duket më komod të mbyllin sytë kur i përkëdhen? Në fillim, le të hedhim një vështrim në shkenca pas kësaj sjellje intriguese. Studimet kanë zbuluar se kur maceve u përkëdhet zona e tyre e ngrohtë sensoriale, të quajtur hipotalamus, aktivizohet duke shkaktuar një reagim të menjëhershëm për të mbyllur sytë. Kjo sjellje është si një refleks i pashmangshëm, duke I dhënë maceve një ndjenjë intime dhe të sigurt gjatë kësaj interaksioni. Kuptimi I kësaj sjellje niset nga hulumtimi I sensacioneve dhe ndjenjave taktile të maceve. Lëkura e tyre është ndjeshme ndaj presionit dhe temperaturës, duke bërë përvojën e prekjes të jetë e rëndësishme për ta. Ata preferojnë prekjen e butë dhe të kujdesshme, dhe kur ndjenjat e tyre sensoriale janë të përqendruara, instinktivisht mbyllin sytë si një formë e vetëmbrojtjes. Kjo sjellje reflekton një besim të lartë ndaj personit që I jep vëmendje. Por, le të shohim aspektin emocional të kësaj sjellje. Duket se maceve u përshkruhet një ndjenjë e qetësisë dhe intimitetit kur I përkërdhen, dhe mbyllja e tyre e syve mund të jetë një shenjë e qetësisë së tyre. Ky nivel I besimit mund të reflektojë një marrëdhënie të fortë mes pronarit dhe maces së tij. Nëse një pronar I kujdesshëm e kupton këtë sjellje, mund të përmirësojë ndërveprimin me macet dhe të forcojë besimin dhe lidhjen mes tyre. Tani, për të pasur një pamje më të qartë të sjelljes së maceve, shohim disa raste reale. Një studim tregon se macet të caktuara, të rritura në mjedis të ndërlikuar dhe të stresuar, kanë tendencë të mbyllin sytë më shpesh kur I prekën. Kjo tregon se përvoja dhe mjedisi I tyre social kanë një ndikim të madh në sjelljen e tyre. Për të përfunduar, është e rëndësishme të respektojmë këtë sjellje dhe nevojat e maceve për prekje të butë dhe të kujdesshme. Duke I kuptuar më mirë instinktet e tyre, mund të ndërtojmë lidhje më të forta dhe të krijojmë një mjedis të harmonishëm për mace. Faleminderit që ishit pjesë e këtij episodi. Juftojmë të qëndroni të lidhur për të mësuar më shumë në lidhje me sjelljet e maceve dhe mënyrat për t'i kënaqur nevojat e tyre. Çfarë mendoni ju, a keni një mace që tregon këtë sjellje? Si e kuptoni atë? Na shkruani përvojën tuaj. Juftojmë të reflektoni mbi këtë dhe të ndani mendimet tuaja. Faleminderit për dëgjimin tuaj dhe ju premtojmë se në episodin e ardhshëm do të shqyrtojmë më shumë për botën e maceve. Ditën e mirë!